shërbe o do të përballet me kuksin e stadiumin e Korçës, në atë që cilësohet si kryendeshje e javës së 20. Bardhë kusht vinë pas disfatës ndaj Vllaznisë dhe trajneri Mire Ljosi në prag të takimit kundër kuksianëve shprehet qartë se fitoria është i vetmi opsion. Megjithëse pohon se në një stadium të boshatisur përballet një kundërshtari të fortë, do të jetë vështirë marrja e tre pikëve. Duhet të jemi shumë konscient që fitoria është shumë e rëndësishme për ne në këtë ndeshje. Kemi para një skuadër që ka fitu ndeshjen e fundit të kampionatit me lehtësi. Kemi një skuadër cila vjen me pretendimet e saj për vazhdimsinë. Kështu që ne nuk do të lejmë asnjë lloj hapësine këtyre skuadrave në mënyrë që të kenë pretendime të tjera. Do ta mbledhim mendje që luajmë pa spektator, pa tifozët tanë, edhe për këtë fakt do të jetë një ndeshje vështirë. Në lidhje me merkaton, tekniku i kampionëve u shpreh se disa lojtarë janë larg prishmërive të tij, teksa konfirmoi aktivizimin si titullar të sulmuesit të sapo ardhur James Adenyi. Se sa i kënaqur do të jem unë do të duket në vazhdimsi për faktin sepse ka lojtarë të cilët nuk janë në gjendjen që unë pretendoj. Nëse informacion nga këto futbollistë që kanë ardhur do të jetë besoj do të jetë vetëm James. Skënderbeu aktualisht ndodhet në krye të renditjes me pikë të barabarta me Partizanin, ndërsa Blut Verior janë të stacionuar në vendin e katërt.